Kryengritja në Shqipëri për 5 shekuj është një mund të bëhet lëm për një vit në fakultet, jo një leksion. E vërtetë. Po. Dhe e para, e dyta, duhen dokumenta, nuk mund të flasim me mendsë, nuk jam aq i zgjuar sa ti di gjitha gjërat, duhet të flasim bazuar në dokumenta që mos. Ka njerëz që s'kan nevojë për dokumenta, janë bosjut për mend. Mos me dal bluff. Dokumenta sa një letër cigarje për atë periudhë nuk ka shpëtuar në Shqipëri pa u djegë. Turqit kanë rënuar gjithçka, s'kan lënë gurmi gur dhe gjithçka që është shkruar është jashtë Shqipërisë. Dakord? Dhe në periudhën kur ne po bëjmë fjalë për shkak nga vitet 1443, që aty po fillojmë sepse aty është kryengritja e parë Skënderbeu vjen edhe merr Krujën. Atë po e quajmë fillimin e luftës. Dhe deri në shërimin vitin 1912, në ato vitet e parë, në shekullin e 15, 16, 17, as ka pas media, as radio, as televizion, as gazet, as revist. Pra janë rujt vetëm dokumenta në relacione, në ditare, në gjera këshu. Dhe prandaj, dhe ne duhet të bazohemi në ca dokumenta, dhe të tregojmë edhe teleshikuesve se nga i kemi morë këto dokumenta. Aha. Po, dokumenta për atë periudhë ka pas shumë pak dhe janë gjetë vetëm vitet e fundit, dhe më thonë mas vitit 1900 janë identifikuar, dhe i kanë botuar të huajt, i kanë botuar studiosit të huajt, kryesisht kroatët dhe venecianët, dhe pak edhe austriakët dhe gjermanët. Pra, ne burimet shkruara për atë periudhë shumë të ngjeshur nga vitin 1443 deri në vitin 1650 janë disa shënime gallë 200 vjet. Po. Ndërsa mas vitit 1622 kur ka hyrë propaganda fide që ka caktuar njerëz me detyrim me një listë me 27 pikat përcaktuara që ne kemi edhe pikat se çfarë kërkon, atëherë kanë shkuar relacione me shumicë dhe ka diçka më shumë dokumenta, do më në është ma pasqyruar ajo periudhë. Tani, për atë periudhë, ne po ja nisim me Skënderbeu. Skënderbeu, me 28 nëndër, 1423, ka ardhë në Kruj, me nipin e vetë, me Hamzajn, dhe me 300 burra, dhe ka marë Krujën pa luftë. Ka pru një dokument falso, që i ka thënë kështjelarit, une e ma ka thonë sultani dhe qohë shumë atëm. Fermani, sultani. Po, i ka pru një ferman falsifikur dhe të marrën me dhunë. Nuk ishte fals, po ishte i marrën me dhunë. Dhe e ka në zjerë. Tani, qëfar ka ndodhë? Më tutje. Jo, më falë. Ky është argument fix që Skënderbeu ka qenë shqiptar. Për jetë ta marrë... Dokument fals. Ja ka marrë me dhunë. Tani, për Skënderbeun, po flasim pak për këtë periudhë. Ai 3 muaj e 4 ditë, mas 3 muaj e 4 ditë mori Krujën pa luftë, mas 3 muaj e 4 ditë me 2 mars 1424 bani kuvendin e Lezhës, beslidhjen e Lezhës. Beslidhja e Lezhës thirri gjithë princat e Shqipërisë. Çfarë janë princat e Shqipërisë? Janë pronarët e principatave. Shqipëria si gjithë Europa ishte ndarë në principata. Dhe t'i rëgjith princat dhe bilet disa nuk i erdhen. Po, me ata që erdhen, banim ledhje dhe banim një besi, adhan besën lesh një një tjetër që ne do luftojmë kundra Turkut. Tani, aty qenë edhe nërkomtarët, si shvinë sot në gjithëm ledhje, edhe aty ishin përfajsuës të e pranimit, i kishte veqilat e vetë pranimit, ishin nërkomtarët.